Ditën e shtunë ka përfunduar faza e pare Superligës në basketbol për meshkuj. Teuta Basket e ka mbyllur këtë fazë me një fitore me shifrat 182-20 në një përballje me skuadrën e Flamurtarit. Pas kësaj faze, ekipi ynë numëron 7 fitore dhe 3 humbje. Përballja është luajtur në orën 19 në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës. Me një ndeshje që ka folur në favor të ekipit të Teutës, skuadra ka dhuruar spektakël në tapet. Djemtë e Detit e mbyllën fazën e parë me 7 fitore dhe 3 humbje, duke shfaqur sërish qartë ambicjet për titullin kampion.